kad čia netakim į cilį, jie prieš čia, na ta almenė, to tak yra nie baš priimta cun ekom kur kur ma herat, čia ta egzistuoja ne vien din ton, mes komunas aprašėjavas, mes čia verysies, na Beograd, na mendojim, čia kira mes sielni RTR, kto nekad vent, čia tek jiemi, tak yra ne sunim fokus, të parë qytetarin ton, që t'ja përmisojmë kushet e jetës, dhe ne mendojmë që nga kjo të cënë është thënë nga Zotri Stefanovic pak më herët, që do t'a kena edhe supportin e duhur për të ndërtuar këto projekte të cëtë të kina na në sënim, por edhe tjera projekte të zhvillimit ekonomik në vendin ton, dhe të jetë një politike cila është me frymën e bashkëpunimit edhe mirë kuptimit, për të asjedh një jetë ma kvalitative në këtë vendin tonë. Na do të mësohemi që gjërët do në të qikohen pak ma gjërë, jo vetëm në atë aspektin tonë të ngushtë, dhe kështu në këtë formë, kryojnë një frymë e cila është evropiane, se ne të gjithë po dojmë me shku në bashkimin evropian, dhe kështu që në këtë formë të ndërtojmë jetën e kvalitetit, si që është edhe agent në ato vende.